Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Këngëtarja Beatrix Ramosaj po vazhdon të arrijë vëmendje duke qenë mjaft aktive në rrjetet sociale. Përveç prejtjeve muzikore, ajo ndan imazhe edhe nga përditshmëria e saj. Duke mos munguar shpeshherë me dedikime për personat e saj të çmuar, edhe së fundmi ajo ka bërë një të tillë. Ajo ka postuar një shkrim të Elhaj Cufit i cili dedikohet nënave. Pa nanën, shtëpia është dimën, ishte shkrimi derisa triksa e shprehur, më mungon mamush.